Me shumë mjeshtri realizon prej 35 vitesh veshjet mirë ditore. Si që shifni edhe vetë, që janë pjesë e janë shpinë, ndollapë, tavolinë, gjitha nej. Fal kontributit të saj dhe zonjave të zonës, kjo veshje është shpalur kryevlerë. Nuk ka një të dytë si kjo. Kjo punë është kthyer në burim të ardhurash për të, mes nostalgjisë, kujtimeve, lidhjes së fortë me rrëshenin dhe rutinës së përditshme. Dranefizi rrëfehet në një nga ne. Sonte, ora 20.